there is salad for dinner, huh? Pasca salat. Po grin mirë salat. Edhe këtu janë gjëra që kishim gjithmonë, ja vaj ulirit nga Spanja. Ja ca gjëra, jo po pipere, jo kripe, jo kudi u çikan gjitha gjërat që smerve se çaja. Ne ca të tjera. Tu ka patate, karrota, shi një çantë gjithë me karrota. Po aç nuk ka më. Këtu janë domatet. Dale. Smajra këtë domatet. Që më smajra domatet? Qënë ka domate supermarketi, zbëjnë ato, ja dhe një limon ati poshtë. Edhe, këto si utonë këtiri? Asparagus. Asparagus? Asparagus. Këto duhet vetëm t'i skuqësh, edhe hajnë, janë shumë mirë. A ka ndhe qep, të tëra këto që kemi një në Shqipëri, ka? Që është kjo? Curry! A, ku di unë që është kjo, nuk e di që është. Nesë, këto përdorin, o, oh, kjo është një me gjash kronja, po së më kujtojtë se si qëtë. Nesë, këto jemi, pra këtu është bidoni ujt me ujnë e pishën. Ati është zjarri, këtu na që gatuajnë për një gjithë, jemi rreth 50 persona për momentin. Ja ku i kemi bënë tenxherin e madhe për të gatuar, edhe gatuan këtu, i kemi bërë zjarrin poshtë, edhe këtu, pas ka një loj fasulesh që i thonë koki, këtë. Edhe këtu që nga zjarri jo, në... sa i bukur, sa nga që nga, a që më kënaj zjarri mua, mua. Ta dini jo sa më kënaj zjarri mua.